Por kjo është shumë larg modelit atij policit që sillen në Tiranë si Tarzani. Rrihte gazetarën rrugën dhomat e komisariateve sepse ishte i paprekshëm me bekimin e ish kryeministrit. E nuk i hynte gjën kënd. Kjo është akoma më larg. Se modeli i bodyguardit të çunit të Sali Berishës, që qelloi me armë kamarierin vetëm pse nuk i ndroi tavullën në lokal dhe jo vetëm asaj nuk iku nga puna, por as nuk doli para përgjegjësisë penale. Për të mos folur pasaj për vetë çunin tënd, më shiko këtu Sali Berisha. Është shumë larg edhe modelit të çunit tënd. Çunit tënd që e ken shtëpi, më shiko këtu vetë larg modelit të çunit tënd. Që ngriti një biznes ku humbën jetën 26 persona. E dy të tjerë vran veten se nuk gjetën drejtësi të shlyen të dhimbjet e atyre të afërmve që u vran, se sot flisin dhe për shqiptarët që vetë vriten ju. Dhe ndërkohë, jo vetëm që nuk doli para drejtësisë, por prokuroria nuk e thirri një herë të vetme, qoftë jep të shpjegim djalin tënd. Prandaj jeshini si manovër politike. Doreqjen e drejtorit përgjithshëm të policisë sot dhe keni të pamundur ta mendoni si të sinqert, sepse vetë kështu menduat të zgjidhni përgjegjësinë kriminale që ju plasi mu në zemër të shtetit dhe të familjes tënde Sali Berisha me doreqjen e një ministri që e keni atje në fund, me doreqjen e një ministri që e keni atje në fund se sot është ende deputet e që të sot e kësaj dite nuk del para drejtësis me gjithse i plasi gërdecin dorë me një arsye të vetme, se ishte dhe është deputet. Ky që sot mbani mbi kokë, se ja u la Saliu, ishte ministri i brëndshëm, kur u vran katër qytetarë të pafajshëm në bulevard, dhe as dha dorëheqjen, por as nuk guxoi të shkoj para drejtësis për as një sekond të vetme. Unë as dua të zgjatem më, dhe as kam dëshirë t'i lejoj vetës të humbas kohë të çmuar dhe të vyer për qytetarët me lumin shtazarak që po prodhoni sot dhe 18 muaj me radhë. Sepse kam shumë punë bashkë me kolegët e mi për të zhbërë një herë mirë batërdin dhe shkatrimin që keni bërë dje. Dhe ta keni fort qartë, as për kulem dhe as tundem nga vullneti im për të luftuar me ndershmëri dhe pas një kompromis krimin dhe korrupsionin. Dhe bashkë me neverin time më të madhe për spektaklin bastard që po i jepni publikut, kam edhe vullnetin maksimal për të mos lejuar kërkënd për jush të kaloj i palagur nga që ju nxjerr goja pa i dhënë llogari drejtësisë. Pa di penale që unë kam bërë, si që ka bërë dhe kryeministri i vendit, do ju japi mundësi të shkoni në gjykat dhe të provoni ato që keni thënë. Në të kundërt, mos mendoni se këtë baltosje unë, kolegët e mi, kryeministri dhe majoranca mund të pranojmë do njëherë si standard politik për t'ju shqitur shqiptarve. E shpresoj që gjykata të mos pranoj të kaloj si justifikim atë që po bëni sot para gjykatës, ku përsërisni si pula ato frazat që vetëm ignoranca dhe pa përgjegjshmëria e pashoq mund t'i kuptoj. Sepse ju këtu nuk mund thoni 1001 të zeza që ju nxjerr gurmazi e para gjykatës të thoni ne nuk dim gjë, kshu na than të themi se kshu e di partia. Shqiptarët duhet ndahen një herë mirë nga kjo racë në politik që pas jakës dhe kollares fshehin krime të kryera të pandëshkuara për bajtjen kolektive me akuza nga më absurdet e përdorin si mburoj politike. Në qovë se këtu, në këtë salë, ka njerës që nuk duhet tjenë. Kjo është një gjë që vullneti të gjithëve e të zhbën kolaj. Por në këtë salë duhet të zhbëjmë edhe ata që kanë ende, jak dhe kolare me demek të pastër dhe ka pardisen të pa gjykuar për krime që askush në botë nuk do guxonte t'i shpëtonte. Sepse në 23 qershor, shqiptarët kanë votuar për atë kthesën historike që të ketë gjykim para drejtësisë për ata që kanë bërë krime dhe nuk janë gjykuar ende, dhe sot rrin politikë dhe në parlament së bashku me dy gjëra edhe më të rëndësishme se kaq: dekriminalizimin e medjave dhe dekriminalizimin e vetë drejtësisë. Këto shuplaka kundër modelit tuaj do ishin një shumë shpejt
edhe në zgjedhjet e pas pak muajve, që të kuptoni se tashmë, përfundimisht vendi i ka hyrë një rrugë të pakthyeshme, që është rruga e dur dhe pakthim dhe askush nuk mund ta çbëjë dot. Ju ndërkohë, vazhdoni me vlerën tuaj, vazhdoni me çmendurin tuaj, por nga ky fat nuk ju shpëton asgjë. Dhe mos dëgjoni zërin e atij që Saliu e quante Tëziun në kohën kur ishte nga partia jon, që se do ju japi prap nga ato sirolapsat kamera, që shpiku kur na i dha ne, por më besoni për shembull personal, nuk do jo funksionojnë për asgjë. Faleminderit shumë.